Ha, ti do të hash shalqi? Po ta bëj unë një pyetje. Po. E? Ha do të? E? Ha. Jo, unë nuk ha. Pse? Unë e shoh që ti e nxjerr pa cilësi. Se ti nuk e ti e ha se nuk e di. Po unë e shoh që ti e nxjerr pa cilësi. Çfarë i bëjmë? Bëj pa cilësi që të shitet edhe këtu, malli. Mirë andej, po të shitet edhe këtu. Se të bësh një llogari, një fshat mund të ketë 200 familje, po 200 familje, sikur nga 10 kile, në ditët. Ama të nxjerrësh malli. Po ti ja kup me ure. Në ndër të ha unë dhe ndër të shkojnë në spital, dhe s'merr njeri. Po, këtu janë problemet të tona të parat, pastaj politikës që nuk bëjnë ato. Kjo zonë, kaq. Do mbjellin shalqi, kjo do mbjellin domate, kjo do mbjellin këtë kulturë. Ndaj. Këto janë politikat që bëhen, po ama duhet të jemi dhe neve. Ja unë kam një shembull, pa bëjmë muhabet lirë. Mora, shalqi këtu të njeri. Ai shalqiri doli, eshk, eshk, ore, eshk, eshk, dhe i zbardhu. Po tani se ti mirë. Qa i ka hedhu, ja sova ti të Po ti ja çfarë sova të ti duhet tani? Agranome ka tije. Ore, tha, i na kishe prur, tha, i shalqin komplet, tha, i kështu, po unë, tha, i të prerë, tha, i s'kam qa them. Kush e ka fajin të shteti? E kemi ne, re. Kemi ne, ja. Janë Ja, faj, Ti si mendon? Neve kërkojmë herim nda këto punë, kur unë, për mendimin tim, kërkoj llogari vetës një herë, pastaj të kërkoj të tjera. Është drejt. Po unë si kam kërku vetës. Ja, unë praktikisht, e kam këtë. Dhe i di, hajëm domate këse. S'kishim pikë shije. Oh, fillo nga fëmijët, diçka. Hajde, nxirret konkluzionin. Ashtu është.